Përballja me kundërshtitë e organizatave të mjedisit lidhur me projektligjin për zonat e mbrojtura, duket se e ka zbutur retorikën e socialistëve. Deputetët nismëtar Arben Pëllumbi dhe Fadilna Sufi kanë pohuar edhe njëherë në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese se projektligji do të shqyrtohet nga e para. Ata janë përpjekur të bindin ekspertët e mjedisit se si ligjvënës gjenden përball detyrimit për t'u shërbyer të gjitha palëve, duke u referuar kështu kërkesave të kryebashkiakëve. Zonat e mbrojtura nuk preken. Si përfaqe e tyre nuk ndryshojnë, por për ata banorë që janë aty, ne jemi detyruar që të gjejmë disa zgjidhje, nisur kjo nga kërkesa e bashkiakëve që ka ardhur. Besoj që kolegët propozues do të riulen për të riparë dhe për të akomoduar sa më shumë nga shqetësimet që juve keni paraqitur, duke qenë, ja theme shumë bitë, duke qenë të gjithë bashkë në të njëjtën anë. Nuk kemi dy anë këtu. Nuk është sepse juve ju dhimbset mjedisit dhe ne nuk na dhimbset. Si edhe në dëgjesat e kaluara, ekspertët kanë ndarë të njëjtat shqetësime lidhur me faktin se drafti rrezikon shkatrimin e zonave të mbrojtura, sidomos me kalimin e 20% të menaxhimit të tyre bashkive. Do bëhet në draft ligj që t'i ushtohet edhe menaxhim i 20% të zonave të mbrojtura. Kështu që u them që nuk duhet ta propozojmë apo mendojmë që nuk duhet ta thellojmë këtë gabim më tej duke lejuar bashkitë që të menaxhojnë territorët të zonave të mbrojtura. Së dyti, po prapë për bashkitë, komitetet menaxhuese të zonave të mbrojtura janë organe vendimtarëse, kështu që bashkitë atje mund t'i adresojnë gjithçka mbas legjislacionit aktual. Po nga ana tjetër, ne kemi mungesë të informacionit lidhur me kush janë komunitetet që kanë kërkuar këto ndryshime. A ka element të shkruar? Nëse po, a mund të vijë në dispozicion? Kush, cilat janë këto bashkitë të cilat kanë ngritur këto pretendime dhe mbi çfarë arsyesh e kanë ngritur këto? A ka një relacion të shkruar? Megjithatë, socialisti Fadilna Sufi ka zgjedhur që një pjesë të kritikave t'i përgjigjet me të njëjtën monedhë, duke akuzuar organizatat në mbrojtje të mjedisit se marrin fonde, por nuk kanë asnjë rezultat në punën e tyre. Të kesh 87 shoqata, është dhe pasuri, edhe komoditet, po është dhe pak parazitizëm se nuk e di si financohen dhe veç këtyre kontributeve për të bërë raporte dhe për të bërë analiza dhe investigime, nuk e di qa kontributi konkret keni. Ekspertët kanë pasur ankesa edhe lidhur me konsultimet paraprake me grupit e interesit, të cilat sipas tyre nuk janë bërë sipas procedurës.